Veç me najt vet o ne. Koko. Mu me ma boqë të nëj kush lidhe nëj qik me mës me najt me koko. Plas. Plas. Që unë asash. Koko se s'ka. Unë jam me juve. Jo, unë e kome nuk është samë ala për ty. Na shtatë mës më thatë nëj sa kushtrimi. Ko të më thatë. Qa kushtrimi? Po për shalë mës më thatë nëj sa kushtrimi mu. Jo, në ka thonë s'po më pëlqen që po këse, në ka thonë, anës, nëse s'po pëlqen, s'ki në me më pëlqi mu. Unë e shtek që e ndryshoj vetën për dikon jo, vlo. Për që shtetë nga kanë njëftu dhe kështë pëdojnë me në ndryshu. Edhe jo kërkësen, jo krajt me këcu, unë me nejtë ullë këtu, mjo këqy që shjeni të këcu. Edhe unë kam qef me këcu, unë gjithë kërë këmë batë farë, gjithë para pas shyre se në dhënë tema. E që e qa muzikën me muzikë. Ti e ty e që e tarë sysh me shkurt. Po krejt, jo veç për të fërk, po qa bëj këtë gjelozon? Ama te që është të bedi kush me gjelozon për gjithë shumë. Shumë. Po këtë, për gjithë shumë. A e dinë se bje, unë e kara gjelozia, unë e kara gjelozia, 3 vjetë jem kënë lidhja dhe jam prish për shkak gjelozit. Kara që ke gjelozit, qa shumë që e kumë gjelozu edhe më ka gjelozu, jam prish. 3 vjetë, logaritë nuk është pak. Jo. 16 vjetë i kumë pas kur jam lidhë me ta. Fëmi. Gjelozia shumë e keq. Bjen gjelozia, okej, gjeloza, ama jo për shkak me tepru, ama bjen gjelozia. Me mos apo gjeloza njërin. Po jo, po kë për çdo sa çfarë ajo më gjelozon. Keq. Për krejt. An ke fol me to me thon ardhi çka nuk është, nuk mund të kemë rregull. Po thon po kë po tet polaritesh të diam ti kështu. Po ai duhet me ditë që është vetëm me ty edhe që po flan me ty për shembull po rini çshtu ai duhet me dit. Po çina çshtu për shoh, po na shë publiku çe thot kjo leja njerëzit për shembull anash. Le anash, le krejt këtë botën le anash. Po ku një femën e ka zon familjes të vete, sa është me një mashkull, ai është shumë rënë për një femër, se unë vet bëmuj me çitore zamër se vetëm kanë dot si sene. A dhe sa rënë ka kur kum ka zuba vetëm se jam të kalu me një djalë. Shumë rëndë, se për një djollë nuk është sa që rëndë, që është për një femën. Për një djollë nuk është që rëndë, veç i të të këmë në gjithë, një atë si janë... Janë, që kanë problemë. Ma atin se që tash me thonë mame të këmë gjithë një nusë e njërë, dhe hajte, kush është ajo, interesot me njërë për mu. A pek për në tu, ma se kanë për krava, dhe ko kanë kuptu shumë e të mirë. A din se ka prind që për shumë kish mujtë edhe që të marrë dhe me të largu me thonë, dirë pje misioni. Se i ki bo që ta se. Se të shqiptarët që ka së ndohë. Të shqiptarët janë shumë do prapambetur. Që të unë se menaj kur jetën në pasë, kur se menaj jetën. Kur? A din me nëzisë në spres për shumë me shku t'i ku. Largë, pi krejtëve. Dalësh me dikant, thëtë, a, qëre kjo ka dalë me ata. Kjo dhe thetë, kur dalë jashtë, dhe thetë, zë besoj, që a bënë jashtë. Kjaq kur nuk ka besim të ty. Besimi është i parë. Për kësë kjo është të mësën e që edhe? Ti në arki më konë vetë, kini më konë larga. Kusë pas ka me besu ty? Ja ka me shku në punë, ka me shku në shiturë vetë. A i palesha ka me thonë, ti s'ki flejtë në gjumë. Për dhe? Kërë, unë jam konë një që lidhje toksike. Kur dënë femna me bo, e bënë, bre. Për 15 minuta e bënë punën dhe kërkush të mërë beshë. O, e bënë, belend, e bënë. Po normal, e bënë, bre. E kërën punën edhe qao. Si femna, si moshkli, e bënë, kur dënë me shpirë të zamër e bënë, s'ko njëri gjallë që e mërë. S'ko njëri gjallë. Kur s'mërë është me nalë? Kur? Pa ma keqë, kur s'ki besim të dikush. Shumë ke Shumë njerëz dhe më prishë. E qështu niset ka dalë ka dole, tani niset me dhunë psikishe, tani niset me dhunë fizike, tani botë bërdhën këtë. Me mgu mu shkurt, folësh njerë që shduhet, e ullësh.